Punimet në autostradën Gërçov-Ohër vazhdojnë me intensitet të lartë. Për ndërtimin e këtij aksi rrugor, Maqedonia e Veriut ka marrë kredi nga banka kineze Exim, ndërsa punën ndërtimore po i realizon kompania kineze Sinohydro. Sipas marrëveshjes, Sinohydro ka angazhuar edhe kompani vendore për realizimin e projektit të autostradës Gërçov-Strug-Ohër. Punimet në autostradën Gërçov-Ohër po vazhdojnë me intensitet të lartë. Gjithashtu punohet edhe në përmirësimin e trasave të cilët nuk ishin të parapara në plan projektin e vitit 2014. Ky riprojektim rriti edhe kostën e ndërtimit të autostradës Gërçov-Ohër, me të cilën shuma tani arrin pothuajse në 600 milion euro. Me riprojektimin e ri, kjo autostrad me gjatësi 57 km dhe me njërësi 23 metra, do të ketë edhe 9 rrug litse, 19 mbi kalime dhe 9 kalime, 22 ura dhe një tunel me gjatësi rreth 2 km, të cilat do t'i realizoj kompania Sinohydro. Kryetari i komunës së Gërçovës Fatmir Dehari për televizionin 21, thosë se kjo autostrad do të jetë dorez gjatur edhe për zhvillimin ekonomik. Sigurisht që dhe në momentet e fillimit të kësaj autostrade ne kemi dhënë pra ose kemi mirë pritur jo vetëm si institucion komun, por edhe si qytetar të këtij qyteti, duke ditur rëndësinë shumë dimensione, qoftë ekonomik, social, turizmit në veçanti për qytetin tonë, por si në veçanti zhvillimit ekonomik lokal. Të gjitha këto dimensione janë të ndërlidhura me cilësinë e jetesës së qytetarëve tanë. Mjetet janë siguruar nga banka kineze Exim, ndërsa për realizimin e projektit në tërësi është angazhuar kompania kineze Sinohydro. Kompani kjo e cila në vendin ton ka ndërtuar disa akse rrugore, duke përfshirë edhe autostradën Miladinov-Shtip, e cila u lëshua në përdorim vitin e kaluar. Autostrada Gërçov-Strug-Ohër do të ndikojë dukshëm në rritjen e ekonomisë në vend.